Haradina e thot prerë, nuk ka tryez bizedimesh me Serbin ku të diskutohet çështja më ndezur e momentit. Kryetari i AK-s, Ramush Haradina, e mirë pret rifillimin e dialogut me Serbin, por thot se duhet u bëhet e qartë të gjithve se Kosova nuk guxon të marrë pjesë në një tavolinë ku diskutohet për kufijt dhe ndryshimin e territoreve. Ish kryeministri, duke mosdashur të komentoj se kujt i takon të pri negociatave me shtetin fqinj, tha se kushtetuta i përcakton qartë kompetencat e shtetit të ekzekutivit dhe të parit të shtetit. Kosova nuk guxon të shkojë në tavolinë pa e shpjeguar qartë se nuk merr pjesë në një tavolinë ku bisedohet territori, kufit, ose rendi kushtetues i yni. Mos të shkojmë të hapur për të diskutuar çdo temë. Kosova nuk e ka të luks me diskutuar çdo temë, thot ai. Lideri i AK-s thot se në dialogun me Serbin është e rëndësishme të shkohet me parime, edhe jo i gjithë diskutimi të jetë në atë se kush e udhëheq këtë proces. Kushtetuta i ka paraprirë përgjegjësitë të gjitha institucioneve, ato të presidentit, kryeministrit të gjithëve. Nga ana ime, si aleancë, dëshirojmë me përkrah Kosovën që sa më fuqishëm përballë Serbisë me prezantuar me argumentet e duhura, në mënyrë që të arrijet një marrëveshje në kufit ekzistues, secili i ka të shkruara kompetencat e veta. Më me rëndësi për ne është të mendohet në aspektet e tjera në parimet e dialogut, ka thënë Haradinaj. I pyetur se a është për një fillim të dialogut të shpejt që deri në muajin shtator të arrijet marrëveshja, Haradinaj thot se vendi nuk ka kohë për të humbur. Është në interes të Kosovës arritja e marrëveshjes për njohje reciproke në kufit ekzistues mes Kosovës dhe Serbisë. Është interesi ynë. Kanë kaluar 20 vite, s'kemi kohë me humb. Por kuptohet Kosova kërkon njohje reciproke në kufit ekzistues në respektim të shtetësisë, të rësisë territoriale, rendit kushtetues. Ne jemi të gëzuar që administrata e presidentit Trump ka interesim këtë çështje me shtypër para. Kurdo që ndodh, e mirëpresim rifillimin e dialogut. Por e thash edhe një herë, duhet të sqarohet se Kosova kërkon të arrijë marrëveshje për njohje reciproke në kufit ekzistues, është shprehur ai. Me largimin e masave të reciprocitetit pritet të rifillojmë pas 2 viteve dialogu Kosovë-Serbi pikërisht për këtë, javën e ardhshme pritet vizitoj Kosovën emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak.